Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Romancë e re, dy ish-banorët e Bigut konfirmojnë lidhjen me një puthje në buzë. Një tjetër çift i ri i është shtuar botës së showbizit shqiptar. Dy ish-banorët e Bigut në Kosovë, Kushtrim Kelani dhe Aurora Rusta, kanë nisur një romancë dashurie. Lidhja e tyre është bërë e ditur dhe publike përmes disa pamjeve ekskluzive të siguruara dhe të publikuara. Në këto pamje, dyshja shihet mjaft e afërt, duke shkëmbyer puthje në klub nate në kryeqytet, duke treguar se kanë vendosur të mos fshihen më nga sytë e publikut dhe medias. Kjo dalje e tyre e parë publike si çift ka tërhequr menjëherë vëmendjen e ndjekësve të dy personazheve, të cilët kanë ndarë rrugëtimin e tyre televiziv në të njëjtin format. Nuk na mbetet gjë tjetër veçse t'i urojmë suksese dhe jetë të lumtur çiftit të ri në këtë marrëdhënie.